Sindikon tek një piktor, kohët që po kalojmë, izolimi, COVID-19, këtë do duam të mësojmë tani në një lidhje të drejt për drejt me piktorin nga Zment Leka. Mirëmëngjes, zoti Leka. Mirëmëngjes. Kohë të vështira po sindikojnë ato tek arti, tek piktura, tek ju? Këto vërtet janë kohë të vështira, bile se ka të i kaluarin qikë më shumë se shduhet. Është të manë si një gjëmë e madhe që i ka rënë kallë të njerëzimit. Herë, kur i humë shpresat të duke si një fatkesi për zulumet e mëdhaja, ku kutone i ato shprej që peu këputet në të holë dhe zulumi këputet në të trashë. Por gjithsesi, mendoj që gjatë gjithë memorisë ti historike njeri është mësuar që ta kapërcej, ta lërë pas, do më të këtë periud të erët. Se në fakt, kjo është i periud të erët, është i periud që me zi po përbalohet, dhe se cili nga ne, pa tjetë që ka një frikë të madhe, dhe shumë veta shkojnë drejt angthit, por me të shofë janë ngritë shumë mekanizma, janë shumë doktorë që flasin, dohënë, flasin qartë, flasin thjeshtë, flasin komunikoj me njerëzit për ta kapërcyer të situatë. Sigurisht që artistët duke janë jashtë, bile si janë më brënda, si janë më sensibël, ndota nga një këto gjera i kapi në ajer dhe për para se të vi. Unë kam një raport të thellë me këto lloj ngjarjesh. Unë vjet po ta mbash mend të bëra një ekspozitë dhoma e hapave të humbura ku torturoja trupin për të shpëtuar shpirtin. Po kështu ka ndodhur edhe në 99 që bëra një ekspozitë në Nostradamus dhe atëre ndodhën pasaj ato luftrat e mëdha të Kosovës e tjera tjera. Kështu që unë shpesh jam ndodhen në këto lloj dhorbullash të mëdha, por kam një si të thënë, një fuqi të brëndshme për të dalë për tej. Dhe jo vetëm për veten time, por duke ndihmuar dhe miqtë e mi dhe shokët e mi, duke i folur, duke dhënë shpresë, jo si struci për të futur kokën në shkretir, në rër, por për t'i dhënë shpresë me të vërtetën e shpresës, meqense kjo gjë duhet patjetër të përballohet, kështu që vështirë është në këtë kuptim. Zoti Leka, përgjithsisht ku shohim piktura nga piktorë të mëdhenj, shohim, do më thënë, referohemi kohëve të ndryshme dhe ngjarjeve të ndryshme. Si do të hidhni ju në të lajo këtë kohë që po kalojmë? Ose më sa cilat ngjyra do të përzidhni për ta bërë atë, sepse ndoshta është e vështirë për ta thënë me fjalë, po ndoshta duke përzidhur ngjyrat. Jo, nuk është e vështirë me fjalë, po ju e po ta njihni pikturën time, me një do të konstatoni që është një pikturë që shkon drejt tonaliteteve të erta, që në përgjithësi janë të erta, jo të zhymta, që mos ose nga tonë. Po, e vërtet është, po nga që kishte shumë shpresë në fjalët tuaj, a thash ndoshta do t'i ndryshosh pak ato ngjyrat e zakonshme. Jo, janë të erta, është një gjë që ka karakterizuar shenjën e pikturës time, por unë vazhdoj, po të dohën e kam filluar një cikl, që kur marova cikli në fund të vitit të kaluar, kam filluar një cikl që ja për herë parë po të deklaroj, që quhet Noe, ka lidhje me përmbytjen, po jo me përmbytjen biblike, por me përmbytjen që ndodhë Shqipërisë herë pas here, vit për vit, dhe unë e lidhë pak me figurën e ti, ku në qendër është njeriu që shpëton kafshën, është njeriu që shpëton instiktin, është koshenca që shpëtonin koshencën. Dhe nuk mendoj se është shumë larë nga kjo situatë që pëndodhë, sepse edhe përmbytje, dohënë në një farë kuptimi vjen duke shpëtuar vetëm një qelizë, ajo qelizë e cila është e pastë, le themi, ajo qelizë që është e pa prekur, që është e pa korruptuar. Dhe dohet të kryoja pikërisht këtë loj sinkroni, pra nëjë dhe po të them në këtë biset që po bëjmë bashkë, po ndërko e kam filluar ciklin dhe jam mu në zëmër të pikërisht të kësa gjë që po ndodhë, jam komplet në sinkron me këtë që po ndodhë. Sigurisht, kam 4-5 ditë që kam dërë prej punën,
unë në studio kam qenë deri para 4-5 ditëve, sepse dhe atje unë jam vetëm, jam i mbyllur, jam le të themi në karanten edhe atje, por me qenë se kjo javë do ishte një javë shumë e egër dhe java tjetër, thash më mirë por lidhet pranë shtëpisë, sepse edhe qoftë nëna ime, qoftë dhe ime shoqe që janë, kanë nevojë që unë t'i ri afër, mos largohen, sepse çdo njeri kur del nga dera e shtëpisë, familja fiton një ankth të menjëhershëm. Por unë përpiqem që të jem shumë i kujdesshëm me të gjitha ato çfarë kam dëgjuar. Zoti Lega, faleminderit shumë, uroj ta kalojmë sa më shpejt dhe të mund të shijojmë ekspozitën tuaj të re. Unë besoj se do ta kalojmë sepse po të shoh doktorët tanë, do që për mua gjithmonë kanë qenë të jashtëzakonshëm, janë tamam si kalorësit e parë që do shtojnë rrasën shqiptare. Faleminderit.